Flamurtari ka shënuar fitore minimale 1-0 në derbin e mesit tabelës së ligës së parë kundër Llapit. Në një ndeshje 8 dobët dhe me shumë pak mundësi për gol, vendasit rrezikuan të parët në minutën e 10 me anë të Artan Gashit. Tifozët e ekipit Kuqiziu desh të presin deri në minutën e 38 për golin e fitores. Gzim Syla ishte i sakt nga pika e bardh për 1-0. Benjamin Emini e regjistroi rastin e parë dhe të vetmin në pjesën e parë për Llapin 4 minuta para pushimit me këtë goditje nga distanca. Në pjesën e dytë vendasit e limituan lojën e tyre vetëm në fazën defanzive duke mos arritur të rrezikojnë portën e kundërshtarit as edhe një herë të vetme. Ndërkohë mysafirët tentuan dy herë, së pari 10 minuta pas pushimit me anë të Sulejmanit dhe 15 minuta para fundit me këtë tentim të Eminit. Mirë po, pa arritur të ndryshojnë rezultatin. Për Flamurtarin, kjo është fitoria e 5 nga gjithsej 10 gjiro dhe me 16 pike okupon vendin e 7, ndërsa Llapi është një pozitë më poshtë me 2 pikë më pak.